Muşun dakika. Sigal yok. Ata. Kjo funksionon kështu, do i fryjnë deri në 5 sekonda, lutem. Dhe ndërpritet aparati vet. Aparati është gati, fryj lutem. Faleminderit. Ndërkohë që juve jeni pa rri pasigurime, që është në të mirën tuaj. Unë jam mbi 96 kam ndjerë. Ju faleminderit që juve nuk përdorni alkol. Tani merr dokumenta dhe kalofshi merr. Ndërkohë mund t'i vendosni rripat e sigurimit. Është në të mirën tuaj. Përshëndetje, unë nga policia rrugore, ju lutem pak dokumenta dhe patentën. Ndërkohë që ju keni dalë me mjet të dy pa rripa sigurimi, zotëre. Mund ta vendosni rripën se është në të mirën tuaj. A mi gati për një test alkoholi? Fri në regu. Falemderit se s'keni për të rrëllë kërë, natë e mirë.